Një mësuese që ka 25 vjet me një mësuese që sapo ka. Po, më po, gjëja më normale është kjo. Por po bëhet tani sepse ne i krijuam mundësitë që të bëhet. Nuk ka pas gjë më normale që kur ne kemi marrë detyrën se sa kërkesa e pensionistëve që ore shiko na rrisni pensionin se nuk ecet vetëm me indeksimin, na rrisni pensionin. Kjo është gjë më normale. Por nuk ishte mundësia. S'kishte mundësia. Ajo ishte ekonomia që kishim trashëguar dhe duhet të krijonim një herë mundësinë. Ama ja dolëm dhe kësaj dhe filloi rritja në janar me atë bonusin e përmuajshëm ekstra që në janarin e vitit të ardhshëm do të jetë dyfishi. Në janarin e 2028-ës do të jetë trefishi, në janarin e 2029-ës do të jetë katërfishi dhe në janarin e 2030-ës do të jetë pesëfishi. Pra, kjo vjen se u rritën mundësitë. Dhe mundësitë u rritën se u rrit ekonomia. Rritja e mundësive vjen si rezultat i rritjes së aktivitetit ekonomik. Por vjen dhe si rezultat i rritjes së të ardhurave për buxhetin e shtetit. Po vjen si rezultat edhe i rritjes së investimeve të huaja. Ne kemi filluar këtë punë me 300-400 milion euro në vit investime të huaja, sot që flasim jemi mbi 1.5 miliard. Po vjen edhe si rezultat i rritjes së turizmit, që e kemi filluar me 2 milione ca turistë, ku për turistë na numëroshin dhe mu me Kujtimin kur dilshim jashtë shtetit. Sa herë kthehesh Kujtimi nga ato vizitat bilaterale me komunat e Italisë, e numëroshin për turist, u kthye turisti Kujtim Qefalia, bashkë me gjithë tjerët, kuptohet. Ne nuk numërojmë pasaportat shqiptare që hyjnë në Shqipëri. Ne numërojmë vetëm pasaportat e huaja. Dhe vjet kemi numëruar 12 milion. Tani, të gjitha këto janë fakte. Nuk janë të mjaftueshme për çfarë duam të bëjmë, po janë fakte. Dhe nuk mund të çohet askush që të thotë me plot gojën është rrit korrupsioni dhe s'ka qenë kurrë korrupsioni siç është sot, sepse kjo është një gënjeshtër shumë e madhe. Se po të ishte rrit korrupsioni, nuk rritej ekonomia. Po të ishte rrit korrupsioni, nuk rriteshin pagat dhe pensionet. Se nuk do ishin rritur të ardhurat në arkën e shtetit ashtu siç janë rritur. Po të ishte rrit korrupsioni, nuk do rritej numri i përfituesve nga garat publike, të fondeve publike, e të tjera e të tjera. Dhe unë e refuzoj me neveri këtë narrativ që nuk kanë as, nuk din të thonë asgjë tjetër, s'din bëjnë asgjë tjetër, po vjedhje, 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 korrupsion, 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 po po të ishte kështu, po të ishte kështu, dhe të ishin të vërteta këto, nuk do ndodhnin ndryshimet e mëdha që kanë ndodhur në të gjitha drejtimet. Nuk do ndodhnin. Patjetër që ne kemi akoma plot për të bërë dhe prandaj jemi këtu. Ju falenderoj shumë të gjithëve për mikpritjen, për praninë, për të gjitha. Edhe shpresoj shumë që këto 2-3 muaj do bëjmë gjithë gjërat e duhura që të vejmë bazën për fitoren në zgjedhjet e ardhshme.